Pavarësisht se shumë flitet për cilësinë e punimeve në rrugët e vendit, se sa shumë është përmirësuar ajo, pavarësisht se flitet po aq shumë edhe për domosdoshmërinë e standardeve të sigurisë në rrugë, realiteti shpesh është një gjë krejt tjetër, krejt ndryshe nga fjalët. Rruga e re rreth rrotullimit të Shkozetit deri në Plepa, e cila ndryshe njihet edhe si bajpasi i Shkozetit, është dëshmia se nga e thënë në të bërë kalon në mes një lumi tër. Edhe pse konsiderohet si një ndër arteriet kryesore të vendit për të lidhur jugun me veriun nëpërmjet autostradës Durrës-Tiranë, në të gjithë gjatësinë e saj vihet të re mungesa elementeve të sigurisë, aq më tepër që kjo rrugë e re kalon në një zonë të banuar si Shkozeti dhe plazhi. Unaza Shkozet-Plepa po kthehet kështu në një ndër akset më të rrezikshme për shkak të shtimit të numrit të aksidenteve që ndodhin aty. Për gjatë gjithë aksit rrugor me gjatësi afro 4 km, janë vendosur vetëm 2 mbikalime vende në të cilat duhet të kalojnë këmbësorët. Por këto janë të pamjaftueshme për banorët, të cilët në mungesë të tyre kanë vendosur shkallë dërrase si një alternativë për të kaluar nga njëra korsia rrugës në tjetrën. Banorët, banesat e cilëve shtrihen në dy anë të segmentit rrugor, apelojnë për shtimin e mbikalimeve dhe të elementeve të tjera të sigurisë, pasi jeta e tyre, sa herë që detyrohen të komunikojnë me anën tjetër të rrugës, vihet në rrezik. Unë jam e shumë, nga atje, do vi kuqa. Po në kanë tjetër në kalonit? Në kanë tjetër në skalonit do. Duhet kemi kalonit. Duhet kemi produzuar dhe shkallë druri për kalonit në kanë tjetër. Shë vështje, rrezikoni? Po, rrezikosh. Dreze, u plas një kaca dit që kalonit atyre. U plas një aty me makinë. Shumë rrezikë. Kufiri i shpejtësis nga drejtuesit automjeteve shpesh nuk respektohet, nërsa mungesa e sinjalistikës së dur vertikale pranë kryqëzimeve dhe degëzimeve të shumta që lidhin këtë segment me rrugët dytësore të zonës, në jo pak raste është bërë shkak për aksidente. Shëtitorja bregdetare e vetmja shëtitore e Mirëfillt në qytetin e Durrësit në pikun e sezonit turistik nuk ofron as kushtet më minimale për një shëtitje të sigurt për gjithë ata që orët e lira të paradites apo mbrëmjet preferojnë t'i kalojnë në këtë zonë duke shëtitur apo zhvilluar aktivitetet të ndryshme. Mungesa e ndriçimit konstatohet fare lehtë pasi vendmi ndriçim vjen nga bizneset private të cilat operojnë përgjatë shëtitorës. Kjo për shkak se rrjeti ndriçimit publik është dëmtuar nga persona të papërgjegjshëm duke bërë që 10 mijëra pushues dhe turistë së bashku me vetë qytetarët e Durrësit të zhvillojnë shëtitjet e mbrëmjes në terë të plot. Të gjitha shtyllat e vendosura përgjatë murit që ndan detin nga shëtitorja janë vjedhur dhe dëmtuar. Qytetarët të cilët e frekuentojnë çdo paradite apo mbrëmje shëtitorën bregdetare bëjnë apel për marrjen e masave nga ana e institucioneve përkatëse, pasi edhe në pikun e sezonit turistik ky vend nuk ofron as kushtet më minimale. Mungesa e ndriçimit publik, lëvizja e qenëve rrugaç, si edhe atyre shtëpiak pa maska mbrojtëse, po ashtu edhe niveli i lartë i ndotjes që vjen si pasojë e mungesës së infrastrukturës në drejtim të vendosjes së koshave të mbeturinave dhe disiplinimit të ujrave të ndotura krijoi një imazh as pak mikpritës dhe as pak të sigurt në qytetin kryesor të turizmit në vend. Mira qytetarë, vizitorë dhe turistë të huaj, të cilët frekuentojnë shëtitorën bregdetare, shëtisin këtu sepse ndoshta nuk kanë se ku të shkojnë tjetër, pasi pavarësisht se gjendja ka vite që është kjo që shihni, ndërhyrjet për riabilitimin e saj kanë munguar. Ish kryeministri Sali Berisha ka zhvilluar sot një bashkëbisedim me gazetarët ku ka diskutuar çështje të ndryshme të aktualitetit. Duke folur mbi forumin ekonomik të Vjenës, ish kryeministri tha se qeveria shqiptare nuk dërgoi në samitin e Vjenës projektet më kryesore, por ato që nuk kanë fizibilitet. Sipas Berishës, nuk u dërgua pikërisht projekti më i rëndësishëm për Shqipërinë, ai i ndërtimit të hekurudhës Tiranë-Prishtinë. Por në qendër të vëmendjes ka qenë padyshim eksodi i shqiptarëve drejt vendeve të tjera të Evropës, ku Berisha tha se shkaku kryesor i largimit ishte qeverisja e lidhur me krimin e Edi Ramës. Autoritetet gjermane tani flasin për mundësinë e kthimit të vizave. E kam paralajmëruar një vit përpara këtë. Radh pa këtu do thot Europës dhe vetës vetë që të nërpres fluksin e refugjatëve nga Shqipëria. Kjo është detyra e tij kryesore. Dhe kjo kërkon veprime të shpejta energjike për të rikthyer shpresën tek shqiptarët. Revolucioni demokratik është, unë e kam deklaruar dhe deklaroj që
ky vend do dal nga ky spiral vetëm me një revolucion demokratik. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka reaguar sot në profilin e tij në Facebook nda një deklaratë të kryeministrit Edi Rama. Kreu i demokratëve thotë se Edi Rama paturpsisht ka mohuar sot se ekziston një eksod i bashkëqytetarëve tanë që ikin çdo ditë me mira drejt Evropës nga dëshpërimi, padrejtësitë dhe varfëria ekstreme. Duke mohuar këtë eksod, Edi Rama jo vetëm tallet me mira kryefamiliar, të rinjë të reja, jo vetëm tallet me jetën e tyre dhe me aktin ekstrem që bëjnë duke ikur natën nga shtëpitë e tyre, duke shitur çfarë u ka mbetur poshtë shpirtit për të bërë pasaportat dhe bler biletat, por akoma më keq. Tregon se ai nuk ka zgjidhje, vjen Matej Basha në deklaratën e tij. Kryetari i Partisë Demokratike shton se ai mund ta mohojë eksodin, por kjo dramë po jetohet çdo ditë nga veriu në jug, në fshatin e qytet. Dhe një gjë është e vërtetë sa që është sot e hënë, se shkaku kryesor i kësaj arratie tragjike është Edi Rama, keqqeverisja e tij, ortakëria me krimin, kriza ekonomike që ka shkaktuar, korrupsioni dhe hajdutëria që ka mbjell në çdo zyrë të shtetit. Basha ka mbyllur deklaratën e tij duke theksuar se vetëm darja me këtë qeveri e me këtë kryeministër mund ta normalizojë situatën e të frenojë eksodin dramatik të shqiptarëve. Sindikatat në Shqipëri janë krijuar mbi qëllimin e mbrojtjes së interesave të punëtorëve, por realisht kjo vihet në pikë pyetje. Një dilemë e tillë shtrohet nga punëtorët e nëntokës, por edhe qytetarët e Bulqizës, të cilët thonë se me gjithë faktin se pothuaj në secilin institucion publik apo privat ekzistojnë sindikatat, ato nuk mbrojnë sa duhet të drejtat e punëtorëve. Aktualisht punëtorët e Bulqizës përfaqësohen nga Konfederata e Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë, si dhe Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë. Faktin se këto dy organizma shohin interesat e tyre dhe jo të punëtorëve, pranohet nga veti shpunëtorët apo minator të Bulqizës. Këta të fundit shprehen se nuk funksionon organizmat mbrojtës të drejtave të tyre, pasi sipas të intervistuarve, ata mbrojnë interesat personale apo politike. Po kam disa vite që për vetëm këndërmarrje ku punoj, ne nuk kemi sindikat fare. Këndërmarrje rrugëve rurale të Tibrës. Ne s'kemi sindikat. Kjo e me njërës sikur nuk po funksionon ashtu sikur duhet, se nuk është problemi vetëm për të mbrojt të drejtat e këtyre këtu poshtë. Ke pusë, punëtorëve këtu ke pusë, për të mbrojt për të drejtat e vetë punojtëve që janë për galeritë private. Në në lidhur me pushtetin, thonë një sindikat? Pa tjetër du të të lidhur. Sepse, me pas një halë, me pas një halë dhe të fëllë troqë, nuk ka ku të kërkësh. Nuk ka ku të kërkësh ta. Ska sindikata asku lisat. Sindikata po tjetë pa politizume po, por ndikon nga politika, kështu që nuk kanë fuqi. Ska po që sindikata. Sindikata shko nga prinera. A nuk kanë fuqi, a jam korruptuar? Ska në fuqi, sepse pushtetit korrupton. Çdo qeveri që e merë, sindikata bëhet pale aty. Drejtat e punëtorëve nuk zgjidhen asnjëherë? Jo, asnjëherë. Se ka demokraci, punëtori s'ka drejt. Cila është arsye që nuk funksionon? Nuk funksionon se nuk lejo drejtori që është aktualisht, nuk ka qef që t'jenë sindikatat, minatorët nuk pagun ashtu si kur duhen, popli du t'ket nevoj për Bulqiza për sindikatat, dhe popli punëtorët e me njërës, po ne hynë me një vend që hynë me rrezik, dalin, zdalin, aty është jeta në rrezik, ata nuk kanë qifti kënë sindikatet se kanë problemet e veta. Kështu që shtetit du t'i morë masat për këtë sindikatet, se mështë këtë. Sindikatat kanë një rol kyç në të drejtat e shtresës punëtore të një vendi, ku ata përdoren vërtet për qëllimet të tila. Në të kundërt, shtresa punëtore është e pambrojtur qoftë nga politika, qoftë nga si përmarja private. Një gjë e tillë shihet në zonën më të madhe minerare në vend, atë të Bulqizës, kur sindikatat presin që të ketë humbje jetë për të ngritur zërin për minatorët, edhe pse janë në dieni të kushteve në të cilat punojnë ata. 20 nga premtimet e subvencionimit nga shteti, shumë fermer në qarkun e Elbasanit ka njësur investimet e tyre edhe në rritjen e vështaris.
Në rrethin e Librazhdit janë 110 hektar të mbjella me vreshta dhe fermerët po vazhdojnë të mbjellin meqense pritet financimi nga shteti. Numri i fermerëve që po investojnë në vreshtari është gati 30 dhe asnjëri prej tyre nuk është ndihmuar dhe nuk po ndihmohet ashtu siç është premtuar. Vreshtat e tyre arrin deri në 5 dylim dhe ende nuk po gjen tregshitje. I gjithë biznesi i tyre varet te shitja meqense kur dalin në treg dhe jo te grumbullimi në vend ashtu si u premtua. Unë për më rrushet tani unë tarateraset i kam hequr vetë. Jam angazhuar vetë në terapunt. Të gjitha shpenzimet duke bërë depo, duke sjellë tubacione, implante, vaditje më se tash, nuk kam marr asnjë lloj gjeje. Për këtë. Plus prodhimin nuk e kam të garantuar fare për tash që s'kam treg tash. Tashes. Je lidhur me firma tuaj me as me një lloj firme fare. As me një lloj. As na krijojnë kushtet apo mundësitë që rabie që ne të lidhemi. Vështira shumë, nuk, as unë vetë nuk e di se si do vinë ka punë. E bën prodhimin, nuk e ku ta heq. Ata thonë ne e garantojnë prodhimin, e bën kështu, vjen puna. As një lloj shërbimi s'bëhet në këtë drejtim. Këtë shqetësim e kanë edhe fermerët në rrethin e Elbasanit. Mjafton të hedhësh një sy vreshtave në fshatrat Klos, Molla, Skajan e Grekan dhe bindesh për bollokun që ka nisur ky biznes. Por tashmë fermerët janë me borxhe dhe nuk mundin të shlyejnë detyrimet ndaj të tretëve. Madje për ironi të fatit, prodhimi i tyre kalbet në vend nga mungesa e pikave të grumbullimit dhe eksportit. Duke filluar nga java e ardhshme, do të nisë shitja e teksteve shkollore për të gjithë nxënësit e shkollave nëndëvjeçare dhe gjimnazeve. Mësuesit kanë përfunduar procesin e përzgjedhjes së teksteve për çdo lëndë. Udhëzimi i Ministrisë së Arsimit përcaktonte se mësuesit do të përzgjidhin një nga tre librat me të cilët do të punonin gjatë vitit shkollor. Çmimet e librave për të gjitha klasat për këtë vit do të kenë një rritje. Sipas Ministrisë së Arsimit, çmimi do të jetë 0.7% më i lartë për librat nga klasa e 2 deri në të 12-ën. Kjo rritje është bërë për shkak të nivelit të inflacionit në Shqipëri, që deri në janar të 2015-s ka qenë në shifrat 0.7%. Librat e rinj shkollor sipas MAS do të jenë më cilësorë se ata të viteve të kaluara. Për të patur tekste sa më cilësore, Ministria e Arsimit ka parashikuar dhe mënyrën se si do të jenë librat e rinj. Në udhëzimin për standardet e teksteve shkollore thuhet se tekstet duhet të edukojnë nxënësit për demokraci dhe paqe. Teksti shkollor të nxjerr zhvillimin e nxënësve si qytetar të pjekur, të pavarur, të cilët i marrin vetë vendimet. Teksti shkollor të ndihmojë në mënyrë të drejtë për drejtë ose në të tërthorët edukimin për demokraci dhe paqe, duke i orientuar drejt vlerave si tolerancë, gatishmëria për bashkëpunim dhe marrja përgjegjësive, kur ajo qytetare, integrimi, heqja dorë nga dhuna e të tjerë. Më shumë se 7.000 refugjat kanë kaluar kufirin nga Greqia në drejtim të Maqedonisë, ndërkohë që me njëherë kanë hipur në trena për të nisur për Neveri, në Serbi e më pas në Hungari. Gjatë ditës së sotme, situata në kufirin Greko-Maqedonas ka qenë shumë më e qetë. Hyrja e refugjatve sirian, por edhe afgan dhe irakian, nuk është penguar. Ata janë pritur në qendrat e improvizuara, janë regjistruar, janë pajisur me dokumentet e përkohshme të kalimit e janë lënë të lirë për të vijuar udhëtimin. Madje, për të lehtësuar lëvizjen e tyre, në dispozicion janë vënë disa trena ekspres që i dërgojnë drejt për së drejti në Serbi. Edhe atje, në afërsi të Preshevës, autoritetet serbe kanë ngritur qendrat e pritjes dhe të regjistrimit. Një përfaqësi e kombeve të bashkuara është duke ndjekur nga afër lëvizjen e refugjatëve, duke u kujdesur më tepër sa i përket nevojave që ata kanë për ushqime apo medikamente. Deri tani, më shumë se 5.000 refugjat nga ata që më herët kishin hyrë në Maqedoni, janë akomoduar në Serbi, por destinacioni i tyre është krejt tjetër. Ata duan të shkojnë në një prej vendeve të Bashkimit Evropian. Hyrja më e afërt është Hungaria, reagimi i së cilës ndaj këtij fluksi është ende i paqartë. Budapesti ka marrë masa të forta duke ndërtuar edhe një gardh sigurie përgjatë kufirit me Serbinë. Por të paktën gjatë dy ditëve të fundit, lëvizja e refugjatëve përmes Maqedonisë është normalizuar. Deri para dy ditësh, tentativat e forcave policore për të mos lejuar hyrjen e tyre quan deri edhe në ushtrimin e dhunës. Bisedimet mes Koreas së Jugut dhe Koreas së Veriut kanë hyrë në ditën e tyre të tretë, por pa prodhuar asnjë lloj marrëveshje e cila mund të ulte tensionet mes dy vendeve. Në një kohë që përfaqësuesit e dy qeverive vijojnë bisedimet, retorika nga Seuli dhe Pjenjani mbetet e ndezur
dhe asnjëra palë nuk lëshon pe nga pozicioni i vet. Në deklaratën më të fortë lëshuar deri tani, Korea e Jugut përmes presidentes Park Geun-hye ka kërkuar që Korea e Veriut të kërkojë falje për vendosjen e minave në zonën e çmilitarizuar, ku u plagosën dy ushtarë koreano-jugor. Në rast të kundërt, transmetimi i lajmeve dhe materialeve të tjera kulturore nga qendrat e zërit të vendosura në kufi nuk ka për të pushuar. Ne duam që Fenjani të kërkoj falje e të marrë masa që provokacionet të tilla të mos ndodhin në të ardhmen. Përndryshe, ne do të ndërmarrim hapat e nevojshëm dhe transmetimet do të vazhdojnë, ka deklaruar presidentja koreano-jugore. Seuli është treguar i matur gjatë ditëve të fundit për të mos i dhënë shkak Fenjanit që të reagojë. Por të dhënat e siguruara në rrugë operative dëshmojnë se Korea e Veriut ka rritur ndjeshëm për qëndrimin e trupave pranë zonës së çmilitarizuar. Mediat koreano-jugore, duke cituar burime zyrtare, raportojnë se Korea e Veriut ka dyfishuar numrin e grykave të artillerisë në drejtim të kufirit. Ndërkohë që më shumë se gjysma e 70 nëndetësve që ka Korea e Veriut kanë dalë në det. Kjo ka detyruar Seulin që të forcojë qëndrimin e vet përballë mobilizimit të përgjithshëm që ka shpallur regjimi komunist i Fenjanit. Njëkohësisht të dy vendet kanë shtuar tonet e propagandës. Si në veri, ashtu edhe në jug, mediat transmetojnë gatishmërinë e të rinjve për të luftuar. Disa javë më parë, një minë shpërtheu në zonën e çmilitarizuar që shërben si kufi mes dy vendeve, duke plagosur dy ushtarë koreano-jugor. Seuli fajsoi Fenjanin dhe si kundër përgjigje rifilloi përdorimin e qendrave të zërit, duke transmetuar materiale denigruese për regjimin komunist. Fenjani goditi me top një prej qendrave të zërit, por pa shkaktuar dëme në njerëz apo materiale. Edhe Seuli u përgjigj me të njëjtën mënyrë, pa shkaktuar dëme. Por këto veprime sollën tensionimin e situatës, ajsa Korea e Veriut shpalli gatishmërinë për luftë. Seuli ka njoftuar se në ditët e ardhshme Shtetet e Bashkuara do të shtojnë prezencën e vet ushtarake në rajon, por pa sqaruar se për çfarë bëhet fjalë. Para dy vjetësh, gjatë një tensionimit të ngjashëm, Washingtoni urdhëroi dërgimin e një aeroplan bajtëse në ujërat e Koreas së Jugut.